Ti je ti çon për shtëpi, Valer? Un kam më së pari duhet të pyes të ftuarit, si u dukem? Ti ke qenë çon për shtëpi? Në të vërtetë jam mësuar nga nëna ime që i vogël gjithmonë që 6 vjeç, 7 vjeç, 8 vjeç që të bëm krah për çdo gjë. Edhe nga që kam qenë djali vetëm pastaj më vonë, edhe më kam mësuar çdo gjë se si të kujdesem për veten, për pastërtinë, për shtëpinë, ta ndihmojnë në çdo punë që ajo ka pasur në shtëpinë e vet. Dhe që pastaj edukimi nga prindi është i rëndësishëm. Është i rëndësishëm si për djalin, si për vajzën.